telefonat, do doja shumë të dëgjoja se çfarë do të na thotë telefonuesi ose telefonuesja. E mirëpresim. Përshëndetje. Mirëseerdhët. Mirëseerdhët, zë. Janë stojnë. Po. Edhe po dëgjoj emisionin tuaj dhe po prekem jashtë masën, sepse këtë gjë që ju po diskutoni aty në studio, unë kam vuajtur vetë për 30 vjetësh. Dhe aq e kam ndjekur djalin sa ishte ku të vinte më qendra rehabilitimi. E kam shtruar tek spitali ushtarak te ajo toksologjiku me profesor Zemio. E bëri kurin, shumë bukur. E mora në shtëpi, ndojti dy muaj më se jashtë mase, u shëndosh, se këta bien shumë nga shëndeti. Ete te kjo plusi këtu te doktori, e kam registruar, kemi ma metadon, ja përdora metadoni ka qko, por përfundimi nuk harita do të shpëtojen. Djalin rëjet. Morim bidoz, edhe më tënë kam bërë të pa mundrë dhe nuk e shpëtova dot. Doktori më të njëtë shumë mirë, se me doktori foli dhe djalis që ta registroni, se nuk e registroni, në që se nuk e dhjem pa në mënda për doktori, Saraci, kraj, plegi Saraci, nga Verati. Po, e kam parasysh. Dhe nuk e shpëtova dot. Besa ju e ke kuajtë shumë gjatë. A i e bëri punën e vetë. Pastaj mbas kaq kohë që unë i bëra ato ndjekje të tëra në qendra e me spitale. Ke bërë të pamundur. Vajza u martua dhe lindi një vajzë. Ai për vajzën e la 9 muaj. Po 9 muaj na ka çuditur se pas një lloj ilaçi ku kontraktim me vete, që mbas 9 muajve e kërkova ka qenë data 25 dhjetor, e kërkova me telefonin s'më përgjigj. Vetëm kur më futi në spitali që djali ka ndruar jetë. Zonjë, na vjen shumë keq për humbjen tuaj. Është shumë e vështirë për këta që përdorin, është shumë e vështirë dhe për ta lënë. A pikërisht ky është problemi, se ne nisëm në fakt me atë fillimin ku gabojmë dhe çfarë pasoja shka, po kjo pjesa pastaj për të shpëtuar, si mund të shpëtosh? Nuk mundet dot nëse arin deri te shiringa, ai arriti te shiringa. Me qartë. Bile pyesin që si e ndjen ti veten kur merr, ai thoshte e di si e ndjen veten, sikur janë futur në një pusë të thellë dhe shikoj vetëm një dritë të vogël. Po ja doktoresha, kjo çfarë kënaqësie është në fund? Nuk e di, nuk. Ju falenderoj jashtëzakonisht shumë që e ndat historinë së pari. Dhe juve për emisioni më vjen mirë, por inshallah shpëtoshin të gjithë ata që kanë filluar, se është shumë e vështirë të thënë që do kthehen. Ky është informacioni që ne duam të ndajmë. Nga të gjitha drejtimet kanë luajtur. Edhe nga ana financiare, sepse kërkoni lek. Po. Kështu që ju falenderoj shumë. Pikërisht këtë duam të arrim dhe ne, ndaj e prekëm këtë temë, sepse kemi qenë me doktoreshën për temat të tjera dhe jashtë emisionit dolëm edhe në këtë diskutim.